Mos, ju lutem, nëse e shihni ngarkuar me drurë, ju lutem, mos e fyeni me fjalë. Nëse në noken ka të sëmurë, i vetmi ilaç janë drurë për zjarr. Mos e fyeni, ju lutem me fjalë. Për atë barrë që peshon rëndë, mbase mbi supe i rëndon një hall. Mbase dikush në shpirt i dhëmb. Mos e fyeni, ju lutem, me fjalë. Teksa i ngarkuar është me dru, Kjo botë e egër dhe e përdalë na rëndon të gjithëve mbi sup. Mos e fyeni, ju lutem, me fjalë dhe as ta mëshironi i shkreti. Mbase nesër te ky djalë do të shihni një burrë shteti. Ymer Hysa, Ëndrra në udhëkryq.